Burxhu Gog Denis, 32 vjeçare, mendoi se fëmia i saj duke i shëndetshëm kur lindi, një muaj e gjysmë më herët. Por stafi mjekësor i spitalit e qoi djalin me nxitim në një sinë kujdesit intensiv neonatal. Ishte hera e fundit që ajo pa fëmijën e saj të gjallë. Mjeku i tha se zemra e Umut Aliut ishte ndalur pasi shëndeti i u përkecua pa pritur. Duke parë djalin e saj të mbështjell me qefin 10 dit pasi ai lindi, ishte momenti më i keq i jetës së saj, tha ajo për Associated Press. Gog Denis është mes qindra prinderve që kërkoi një hetim për vdekjen e fëmijëve të tyre ose të njerëzve të tjerë të dashur, pasi prokurorët turq akuzuan 47 mjek, infermier, shofer ambulancash dhe punonjës të tjerë mjekësor për neglizhencë ose neglizhencë në vdekjen e 10 foshnjave që nga viti i kaluar. Profesionistët mjekësor thonë se ata përdorën gjykimin e tyre më të mirë, ndërsa kujdeseshin për pacientët më delikat dhe përballen me dënime penale për rezultate negative. Prindrit zemërthyer thonë se kanë humbur besimin te sistemi dhe rastet kanë gjallur kaq shumë zemrim, saqë protestuesit organizuan protesta në tetor jashtë spitaleve ku ndodhen disa prej vdekjeve, duke hedhur gur mbi ndërtesat. Pas shpërthimit të skandalit të paktën 350 familje, paraqitën peticione tek prokurorët, Ministria e Shëndetësisë ose Zyra e Presidentit, duke kërkuar hetim për vdekjen e të dashurve të tyre. Prokurorët thonë se nga provat shihet qartë mashtrimi mjekësor për qëllime përfitimi, pra se organizua një skem kriminale, duke devijuar të porsalindurit në vend të atyre të urgjencës drejt klinikave private dhe në këtë mënyrë bënin të ardhurat të paligjshme. Një akt akuze ngritur këtë muaj i akuzon të pandehurit për falsifikimin e të dhënave dhe vendosjen e pacientëve në njësitë e kujdesit neonatal të disa spitaleve private për trajtime të zgjatura dhe ndonjëherë të panevojshme në objekte që nuk mund t'i trajtonin ata. Turqia garanton kujdesin shëndetësor për të gjithë qytetarët dhe sistemi i saj i kujdesit shëndetësor publik e rimburson spitalet private që trajtojnë pacientët e kualifikuar.